Po burrat kanë familje apo kush I llogarit ato? Në rast të parë një burr kam, nuk kam 10 rrofshëm. Në rast të dytë, këtu po të tregoj një çik nga pushimet e burrit që shkoi tek familja e tij në Aleksandria, në Egjipt, po me që familjes së tij nuk I pëlqen të dalin në rrjetet sociale, do më falësh tani, po të tregoj disa fragmente nga pushimet që kaloi tek familja e tij. Që thoni ju njerëz të dashur të bukur, kur martohemi para Zotit, kur martohemi, Zoti thotë se duhet jemi të lidhur me burrin edhe me gruan. Mund të vizitojmë edhe familjen që na ka bërë kokën edhe na ka rritur. Ai të vizitoj familjen e tij, unë të vizitoj familjen time, se kështu është jeta tani, për neve të paktën, kështu e llogaritim jetën, që do me thënë do vizitojmë të gjithë familjen e njëri dhe e tjetrit, të gjithë së bashku, ose dhe vetëm, nuk ka rëndësi fare, rëndësi ka që të mundemi të shikojmë ata që na bën kokën dhe të vemi të vizitojmë shpesh, se do jemi bashkë me njëri tjetrin, se I vetëm ato 10 ditë nuk ka rëndësi fare për neve. Kështu, të kalosh bukur!